shumë po më pëlqen, janë shumë veçanta, po thash me provu dhe unë si gjithë, që me dalë mirë, pse jo, me shkëqy, si mos me dalë, shka me bo. Po, se jam i fiksum roba, veç robat veçanta, asë unë i maj asë i e normali. Jemi prej emisionin 05, prej nga të kemi? Unë jam i Shqipnisë, vi nga Tirana, po. A, po më tregam pëse jesë unë të në Ferizaj? Po, unë në Ferizaj këtu banon. Po, ta, kam 3 muj. Që 3 muj, po. Sa për të pëlqen Ferizaja dhe sa mujtë me u ambientu? Po, tash jam ambientu, se jam kone edhe ma erët, edhe më pëlqen, se është i vendi veçan. Po, në ndi qka këto, me qka më jenë? Tash profesion e kam për muzik. Muzika? Po. Edhe në reper, me shumë? Po, ndjeki muzikin, po. Ke ndo një projekt publikum, apo diqka? Po, kam në Instagram. Instagram, e në YouTube, a ki? Në YouTube tash i postoj. Ala, tash kam fillu, po. Tash e so ku mirë është me muzika? Kam një muj, tash kam fillu. Që një muj a ke njës? Po, tash po praktikoj. Që që shë binde vetën me anis? Po, thash me provu dhe unë si gjithë. Që me dalë mirë, pse jo, me shkëqy. Si mos me dalë, shka me bo. A, do më thonë, ty nuk është që të pëlqen, veç hajta provoj? Jo, më pëlqen, edhe tash si me pëlqy vetë unë që dalë diçka mirë, kam e vazhdo, që se pëlqej. A me ndonë se emisioni jonë mundet me të dhoni hapsirë edhe në rase e bëndo një freestyle të mirë këto, ndoshta edhe mundesh me depërtu me të planu audienca. A mundesh këtu diçka live për emisioni 05? A ma tash të mune. Pse? Se kam emocione për atë. Ki emocione? Po, për atë. Se djo liri me posë emocione? Se tash veç në studio. Kemo se këqyrë kamerën? Jo, jo. Veç unë e ti në këto? Jo, fare, a ma veç kam me bo në studio, se kam premtu se kam me bo veç aty. Me në studio të kënën të jo? Po. Ta është veç aty ka me dalë. Qyre. Reperë, mos me kënu heqë live kur gjoha. Po ta është edhe kënojmë, ama është një premtim që si ja kam bo dikujt dhe zdu me bo këtu live. Okej, në regull. Qysh do të? Ta, më vjen keq, mos... Jo, jo, s'ko problemu për ty e po ta, me tani mu. Jo, jo, asi gjo, falneri shumë për ju, respekte. Po ta është edhe një vishë interesante. Po, falneri shumë. Pse ke përgjith këtë vishë, si do mos për sunte, pse? Po, se jam i fiksum roba, veç robat veçanta, asë unë i maj asë i e normali. Do me thonë, ti së një mund nërë, ti shë normal, po thua? Jo, jo. Okej, okay, këtu asë i e normal, asë qysh. Jo, jo, durën, a, okay. Në për përshëndes. I kam në disa pyta, a je për guta? Për çka? A je për në gut? Jo, more. Do me thonë, kik? Veç kam dalë për qef me do shohë. Okej, okay, do me thonë, kiku me ne qëto? Po, bëna, kam pak. Bash bisedem, po. Okej, okay, në regull. Po ta shohë edhe një zinjir, aksesor. Po. Pse, edhe këtë tregona qka është për kamerën, po besoj po fokusuhet? Për, kjo është një dhurat se ma ka bo një shok, një reper se është në Tiran. Êshtë ormë, do me thonë. Po, është si dhurat, ma ka bo Kozak Braqi, qovë se njifni. Në regull, okay. Po, Kozaku? Po, Kozaku. Ok, i TikTokut? Po, i TikTokut, qaj ma ka... Ti ki shok Kozakun? Po, po. A ki në përshëndetje për Kozakun, masi me nakhnu, s'nakhnu? Të është e përshëndesim live nga Ferizaj, a je din shumë mirë që unë e përshëndesim dhe në live në Instagram, kështu që respekte për ata. Ok, në regull. The, po këtë jem prap të kë robot, po, veshja. Po. The që nuk veshë të isha normale. Po. Qëfar të isha janë këtu nëse nuk janë normale dhe sa është vlera e tyre? Po tash dikush mundet me vesh disa roba se përshemu se ka problem fare. Ama unë i veshin si pas pamjestime, po. Si pas pamjestime. Po, edhe vlera tyre? Dhe vlena e tyre është se si me ndjek muziken ka me majdo robat veçanta. Si me thonë... A ti që një muja ke njës me muziken edhe me tesha mu vesh që shto veçant? Po, jo, me tesha e kam. E kam pas në vazhdim, po. Okay. Ama tash... Kam... Edhe ma shumë. Kam fillu me bo diçka me... Ka menon që reper të bojnë teshat apo dhërme dit me jo, repovo? Jo, reper të bon rruga, të bojnë ato qka kalon, mësojnë diçka. Jo, tesha së është kur gjo. Ok, po te ki që mu do këmija. Po, po. Ok, vlera e teshave së është? Vlera e teshave është 80 euro. 80 euro? Po. Edhe po dhërë si janë tesha normale? Jo, normale mund t'jena, ama për mu si janë normale. Se oh. Janë diçka të veçanë për mu. Po punga nëse të përse të është po jina komplet. Po, s'ka lidhje. Vlena e tyre është? Vlena e tyre është 50 euro. 50 euro. Po. Do me thonë ti e vesh 130 euro tash. Po, 130 euro. Prej kove deri në kry. Po. Edhe zinxhiri dhurat. Po, zinxhiri dhurat. Ka. Dhe këto, po. Okej. Okay. A po më tregon sa për të pëlqejnë femrat e Kosovës?
Shumë po më pëlqen, janë shumë të veçanta, krasi me vajza shqiptare, janë shumë të sjellshme. Po thuaj se nuk kanë ndonjë ndryshime të Shqipërisë, ama të falin shumë dashuri dhe janë, bëjnë për vete shumë shpejt. Bëjnë për vete? Po. Në më thonë, ti e për aty e që dashurohë shpejt, a? Po, po. A një i dashuru momentalisht? Momentalisht e kam një vajzë e njofë edhe du me fillu diçka me ta. Okay. Po i dashurum? Të është i dashurum si dijet, nuk i dijet. Po, pa ndireshon për shëndet. Si gjo, respekte për ju, natën e mirë t'ja kaloni mirë dhe ju, respekt.